Non, io ci posso accendere, ma non è lì di riva Sciomi completo. senza prendere il cloca. Ej, sa nga shku daja, ku je vedaj bëga që më nga kalzana lajde? Olej, sa në heq, me të vjetra. A më bëhet mira? Gjithë qysh, ku më bë mirë? Kuru ka bë mirë? Ta në onë të bë mirë. Kuru ko keq për më bë mirë? Nga ka në bërë keq. Ba të bë mirë, o të sa e bë mirë. Ska o që ura po bë mirë? Kejt njërë, tak, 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 Rina, faleminderit Rina, respekt. Bugati si kanë shumë mesazhe. Ik ben ata ona, ju jeni ajo Rina, po s'i ka më të. Kujdes, kujdes se mua vën boss snipe, kujdes, kujdes. Jo, mara e s'i ka. Boss snipe ti në mëre. Kush po bën, kush po bën do po ka më boss snipe. Mos po bën rreth me boss snipe, sa? Hajde edhe njëri, na i dojnë prej. Hajde të shiru me na i luj, mos për bëhet diçka. Hajde edhe njëri, shumë. Hajde se jam hajde të bëhet njëri, vështë të bëhet njëri, ja? I t'lok, 30 sekundet e fundë, du të nëshu. A i në të fortë, a jam orë mi bugatit, jam orë mi lojë. Jam orë mi lojë, për bëhet njëri. Për bëhet njëri. Ket bashk, dojnë që komona, ket bashk, hajde mara ket bashk. Oj Alime, mos um gjoj tranda fila, oj Alime. Oj Alime, aspina i sen ma t'hajrit, oj Alime, po me lullet. O, vish edhe që t'farë. Gotu, gotu, gotu. Nuk pak se jam të fu. Vish edhe që t'luë e se t'busit, s'ke pi muna dhe t'luë e dhe vina. Për t'bëj moderator. Bërë loj kërës. Gotu këtë bashko vla. Bërë loj kërës. O, një për malësores problem, po që farë malësores, mare malësores, ani malësores. E dopë të malësore këshirë një musteqët e bardha? Jo, është një parfem, a ka jobë një qikë të albinoj, është në mire në një. Kërë të mërisha, po po jebërë. Aje dikush një avion privat. Pa pa. Dhe dopë. Bo përri, sa me kriqë prejtë, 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 sa me kriqë prejtë. Resopa. Ne e shumë të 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 njëjta. Do dhe papritura. Parak. A kera më qi me bolloj ka të divën të veshë. Njëna me kolli, njëna me... me Luan Bosh. O Luan, ose... X3. Ere, tresh, po të rënda fila s'po kena. Po, po, po. Po, ku mi gjithë ka isë nënë qimë pikë. Gatë një tre. Një tren, ku shë bërë, e si qërë Haji Boba. A ka be dikush një tren me Haji Boba, një tren a duhet. Ja, e ka dikush një tren? Një qëf qëf qëti. Hej, gjuje një tren, o i flok. Gjune dikush një tren që anej. Hej, gjune një tren të bugati, hej. O gjune një tren që është stres. Flok, në 18 sekundet e fundit e aherë, do rezën e dhe. Në. Hello, Mia. No name. What's up, bro? Prit njerë, Gabriel, prit. Prit njerë, prit. Va përri, maj shpejt, va përri. Sa vjen se qëtë për avin për galeri. Sa vjen, brave, ta u përshazem, në avin që shumë të më të qëmë fa. Adhe të më të qëmë qëtë galeri, në ashtë të botë, nishka ku të kamë Samir Kingu.
Qa kina në galeri, vla? Vla, qa s'ki në galeri, veç aje që i blëcër. Aje që që kina shkudje. Ma kua s'kina shant, mish blëcër, blëcër, këtësaj në nashëk. Veç halinja mu. Po jo, veç të tërë të nashtë, aje kina rrë në të blëcër. Veç halinja mu në këtë galerin, në mu. Tjetër kush, kërkush, kërkush. Alla ma për bora bjën burë, se që ta blëcër në galerin. Po, asha, arë ma për bora bjën burë, se që ta blëcër në galerin. Bërë loj ka njës. Malqërë që më të heshtë, malqërë. Malqërë më sjeron dashurime për trumin, malqërë. Po blëkuet, malqërë. Malqërë! Ne! A dërë, a jeron dashurime që të parfim, ma që? Po bërë shumë mirë. Në me këtë patri i të sakti. Njësë bëni lojka. Hajtë se e morëm që t'joj, e morëm, e morëm. Po po. Snow i pitë prea dhije. O Dubai. A ne pitë buka. Njësë të snow. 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 Njësë Shko! Ari, ke ndorez, ke bashkë ndorez, luni ndorez, pik vugla, ndorez, ndorez, kerez, pik vugla, ndorez. Ja, shko, pik vugla, pik vugla. Ja, zaktivizone me pak. Kujdes se më në mosnak, kujdes se më në mosnak. Kujdes, kujdes, kujdes. Ja, me qëtë, s'ko se në pisë në bërë. Kina me herë, kina me herë, në të bërë. Ja, ja, ma, ja, ma. Bravo! I kik se dola në e gërti të një. Bravo, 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 bravo. No name, Floka, Dubai. Ishtë në e gërti të... A ti malësore po himet forti, pëse së malëve me pullat. A majqurë, majqurë. Unë kam qak. A në ju një kam qak. Shkri, po e në me supportuar se në të bëllurin. Shkri. Ciao, e, ju përshëndes, Bugati, ju përshëndes. Muzi, qësë. Ciao, se në e lidhe një. Burem, rujtë zotë ju da. Edhe juve, ju rujtë zotë, balqohet një jo, ma. Ma, të, një, ma. Kune ja njëse, malësore? Kune ja ke njëse? Kërkojnë, ma qëj di për të bërë dhe. Qëna qënë dë. Kërkojnë. Hello. Po të këmë përënë me qëto të lunë. Hello. Best of three, right? Best of three. Okay, let's go. Quante partite? Yes, tap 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 tap. Yes. What compound? Yes, tap tap tap. Kom sin mua, apo do më ta hub liuena. Rrebe mirë dhe hez balloj kaç ato? Hajde, ke bash. Ti keni mi vera do mëna. Vesh me lloj kam unë më shumë. Hajde. Vesh tap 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 tap. Yes. Haruva bre. Po li lojës pak të një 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 një. Okej. Dhe që të e të një ikë. Hajde këtë njës, tap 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 tap. Këtë like. Këtë like njës. Hajde, hajde njës. Këtë njës bashkë. A ne që ako nëjësë, në nëjësë. O lezanë. O, po haroj, valoj që të ditë së... E kam kënë të ndërkëm, nuk më në zënë për të mëve. Në nëshë përshëndetje. Dhe, falemde. Në nëshë a ki arlo dërez? Aj, në më e... Ti përshë të screen recorder me që ta. Hmm? Me që ta në alë, ti këm përshë të screen recorder. Qa më ka postu në ikona? A ti mor lujen. Unë ja ku mor lujen? Ja, besi, më nuj, ma besi, ku? Jo, më qëfar, shonë sa s'ka. Gjësoj në mëj? Ja. Qësh ju? Nga bem je. Ane. Ane. Unë Naruto. Ate për dhe. Hajde këtë double njës. Këtë një qështë përja gujnë anej?
ndoket s'ka sen. Mos ja, pas kanë fut dë gjumi që ato kanë shtre. Këtas janë në gjojit lojës heqë.